Mirë, tani do të flasim për prezantimin e Vllaznisë në Champions League. Për herë të parë në histori, vajzat shkodrane do të përballen në fazën e grupeve dhe kundështari i parë do të jetë Reali Madridit. Takimi do të zhvillohet sonte në mbrëmje në stadiumin Loro Boriçi në Shkodër. Për të folur më tepër për këtë sfidë do të zhvillojmë intervistë me gazetarin Denis Bajraktari. Denis, përshëndetje. Po, përshëndetje. Siç e theksuat ju, një përballje fakt interesante luhet mbrëmjen e sotme në Loro Boriçi, atë që në fakt nuk e bën meshkujt e Vllaznisë bëjnë femra, teksa do të presin në Shkodër ekipin e Real Madridit, një emër i madh në futbollin evropian, një ndeshje që pyet me interes në fakt në kampin shkodran, por edhe në qytetin e Shkodrës, pavarësisht se luajnë femrat, përballë është edhe ksova një emër i madh i futbollit evropian, sipas informacioneve që kam arritur të siguroj nga klubi Shkodran, pakten deri rreth orës 12 të drekës janë shitur rreth 2000 bileta, por në orët në vijim ka pasur një interesim disimet lartë nga ana tifozëri shkodrane dhe pritë ndoshta që të ketë rreth 3-4.000 tifozë pranishëm në Loro Boriçi. Natyrisht është një shifër e lartë pasi kujtojmë se luhet futboll, por nuk është për meshkuj, por për femra dhe... Absolutisht është futbolli i femrave, por Denis, duke qenë se kjo ndeshje është kaq e rëndësishme, vjen Reali Madridi, si është atmosfera në Shkodër, na e përcjell pak situatën pa kohë para takimit, të shoh që je i vendosur tek ambientet e stadiumit Loro Boriçi. Në fakt, situatë tani duket disi e qetë, bashkia ka përfituar nga ardhja e Real Madrid për të bërë edhe një riparim të problematikave që ndodhen për rreth stadiumit të Loro Boriçi. Natyrisht, vjen një skuadër me emër, një skuadër e huaj dhe duket se janë përpjekur që të marrin gjitha masat që qyteti i Shkodrës të lihet pra një shenjë mirë në këtë përbadhje europiane, ka si që teksova një entuziasm nga tifozeria shkodrane, cilë të gjithë në bështetje të ekipit të tyre, natyrisht nuk pritet ndo një rezultat pozitiva po fitor, nësë mund të themi nga skuadra e Vllaznisë, pasi është për herë të parë në këtë fazë të grupeve dhe e ka arritur qëllimin e saj, pas dy viteve duke arritur dhe në 32 skuadra më të mira, e treta vërteta ndodhi këtë vit, duke u bërë pjesë edhe grupeve të fazës pra fasë të grupeve në UEFA Champions League, por në kampin shkodran do të kërkojnë bëjnë surprizën, e kanë theksuar me pare dhe pjestarë të safit të Vllaznisë, por edhe vetë presidenti Lazer Matia, pra do të hyjnë në fushë, pak nga natyrë do të hyjnë në fushë në parabartë me ekipin e Reali, dhe pse jo të ndojnë edhe ndë një rezultat pozitiv, ku natyrisht edhe një barazim do të ishte një rezultat i shkëlqyer për ekipin e Vllaznisë femrave. Gjithsesi, kjo më duhet për të parë në fund të 90 minutave që të zhvillohen në stadiumin Loro Boriçi në Shkodër. Kujtojmë që Vllaznia është një grup mjaft të fortë me skuadra si Paris Saint-Germain, Chelsea apo dhe Real Madrid dhe si që theksova qëllimin në fakt e ka arritur dhe tashmë mbetet për të shijuar këto ndeshje, këto 6 ndeshje që do luhen në fazën e grupeve. Megjithatë, ky kompeticion mund të shërbejë edhe si një vitrinë për vajzat e Vllaznisë për të shfaqur vlerat e tyre dhe pse jo për të marrë një ofertë interesante për të ndryshuar kampionat. Patjetër, Vllaznia ka bërë në fakt investime në javët e fundit për sa i përket edhe merkatos, duke ofruar lojtare të huaja në përbërje të saj, ndërkohë që pa harruar pjesë e këtij ekipi dhe goleshënuesja më mirë e kampionatit shqiptar, sulmuesja Megi Doçi, e cila në fakt është një nga lojtarët më spikatura të kampionatit shqiptar, por edhe kombëtarët shqiptarë, dhe pse jo këtë ndeshje mund të ndihmojnë atë, por dhe shoqët e ekipit për të marrë ndoshta ndonjë ofertë nga ekipet e njohura europiane. Denis, ju keni ndjekur edhe konferencat për shtypësit Vllaznisë, ashtu dhe të Realit Madridit. Pavarësisht se diferencat janë shumë të mëdha, edhe në kampin madrilen u shprehen se duhet ta vlerësojmë Vllaznin, pasi është një kundërshtar që ka bërë mirë në këtë kompeticion. Ishin perceptimet më qartë në këtë konferencë? Po, në fakt, ashtu është, si që theksuat edhe ju, edhe në kampin madrilen, pavarësisht se dinë se përball kanë një skuadër pa eksperiencë në këtë fazë të grupeve, kanë vlerësuar maksimalisht ekipin e Vllaznisë dhe natyrisht kanë marrë dhe gjitha masat për të mos u përballur me pas me ndonjë befasi nga skuadra e Vllaznisë dhe kanë pasur një vlerësim maksimal. Ndërkohë nga krahu tjetër, siç e theksova, ekipi i Vllaznisë di vështirësinë e kësaj ndeshje, fortën e ekipit që ka përball, por Trajni, Leka, lojtarët Pranja dhe Doçi, të cilët dolën në konferencë para ndeshjes, kanë deklaruar se
do të kërkojnë maksimumin nga kjo përballje dhe nuk do të kenë as pak frikë nga kundërshtari. Mirë, Denis, një tjetër ndeshje e rëndësishme do të luhet për Vllaznin, atë të meshkujve kundër skuadrës së Bylisit, sërish në Shkodër. Ndryshe nga Vllaznia e femrave, ajo e meshkujve nuk po shkëlqen në këtë kampionat, megjithatë ka optimizëm tek Josa, i cili beson se do të rikthehen tek fitoria kundër Bylisit. Denis, çfarë nuk ka shkuar mirë me Vllaznin në këtë sezon? Ka pasur ulje, ngritje, ndryshimet mercato, si e keni parë ekipin shkodran në këtë start superiores? Ashtu është, fakt, ndryshë nga ekipi femrave që ka për lumtur tifozët e Shkodran, Vllaznia e meshkujve ka zhgënjur disin e këtë start të sezonit, edhe pse nuk mund të themi më start, pasi tashmë po mbyllet faza e parë e kampionatit dhe kuqeblut kanë zhgënjur jo vetëm me rënditjen e tabelën e klasifikimit, por edhe me lojën e paraqitur në fushën lojës, se natyrisht një ndikim kanë pasur edhe dëmtimet. Kujtojmë Liridon Latifi nuk luajnë që prej ndeshjes së dytë të kampionatit, ndërkohë që ndeshjet e fundit kanë munguar edhe emra si Boshnjaku, Heriç, Hakaj apo edhe emra të tjerë të ekipeve të skuadrës së Vllaznisë. Ka pasur mungesa edhe të mbrojtësve dhe natyrisht kanë ndikuar disi këto mungesa tek skuadra e Vllaznisë, pavarësisht se trajneri Josa ka theksuar se është i kënaqur me grupin që kanë në përbërje dhe nuk është marrë shumë me mungesat e lojtareve, por natyrisht paraqitja e Vllaznisë deri tani është jashtë pritshmërive, të paktën aty ku synojnë drejtues të ekipit të Vllaznisë tek titulli kampion. Natyrisht ndaj Bylisit nuk pranohet asnjë rezultat tjetër përveç fitores për të bërë të paktën një mbyllje të mbar fazës së parë të kampionatit dhe për të pritur më pas edhe më të qetë për baljen tjetër që duhet po në shtëpi ndaj skuadrës së Erzenit. Si që theksova, është një start jo i mirë i skuadrës së Vllaznisë. E qartë. Pretendon titullin kampion, por tani duket disi larg. Megjithatë, kampionati është vetëm faza e parë e cila po mbyllet, janë edhe tre të tjera, priten shumë surpriza dhe emocione. Denis, ishte kënaqësi të kemi në Sport Magazin. Faleminderit ju.